forta dhe të lidhjeve të drejtpërdrejta me biznesin, studentët përfitojnë praktikë të vazhdueshme, certifikime profesionale dhe mundësi konkrete punësimi pas diplomimit, një hap i sigurt drejt një karriere të suksesshme si brenda grupit Kastrati, ashtu dhe në tregun më të gjerë. Zgjidh të studiosh aty ku aftësitë kthehen në mundësi reale. Në një botë që po ecën me ritme të pandalshme, bëhu ti ndryshimi që duhet. Zgjidh Kolegjin Profesional Gjerman të Teknologjisë, pjesë e Kastrati Group. Laboratorë të avancuar, pajisje moderne dhe praktika të drejtpërdrejta me kompanitë lider në treg. Arsim profesional i standardeve gjermane me një sistem dual, teori dhe praktikë të ndërthurur. Fillo sot të ardhmen tënde. Kolegji Profesional Gjerman i Teknologjisë. Bono. Bono, kruasani më i ri, me 6 shije bombastike. Era, ka ardhur koha të rinovosh shtëpinë. Imagjino një dysheme e re, një hapësirë që të përqafon sapo hyn brenda. Ja shoqja jote e ngushtë. E di si relaksohet apo jo? Një tualet që të bën të ndihesh si princeshë. E pra, është momenti. Po sikur s'e kam shumë terezinë. Terezia vjen vetë kur çmimet janë me këmbë në tokë. Produkte premium me çmime shumice. Mos e mendo shumë. Thjesht eja. Do habitesh. Shtëpinë që ti do e kompleton vetëm në Gotek Electronics. Televizor Samsung 55 polsh, QLED 46990 lekë. Lëtri Candy 7 kg, 23990 lekë. Fshesë me korrent Philips 1900 watt, 16990 lekë. Shpejt, eja në Gotek nga data 15 deri në 30 prill dhe përfito oferta ekskluzive në të gjithë rrjetin Gotek Electronics. Të gjithë e dim që Tylol Hot bën mbulimin e plot simptomatik të gripit dhe ftohjes, temperaturë, tështima, bllokim dhe rrjedhje hundësh në vetëm 30 minuta. Tylol Hot, më i miri kundër gripit. Përpara përdorimit lexoni fletudhëzuesin, konsultohuni me mjekun apo farmacistin tuaj në lidhje me efektet anësore.